C'est donné au premier regain. Jack Shahong ne drape dans la stampe. Друже, дали имаш цигаре? Да. А си ефектуа? Хе, јо, јам при Косовос, при Раовецет, мпак. А ке ни прданан Стон Кестел? По, помер? Па јаш врештарија бабас там. Un jam rritu korrosh, bile kom qenë pronari fushave Shiraz dhe Vranac. Te ki pikej dve në babës, a qka? Punt nuk e cënë dhe që është mirë. U bu e padurushme me nejtë ma atje. Gjanat mërshme ndodhen. E tash, që ku jam? Ti e bre prej Stone Castle? A ka nevoja ta për punëtor? Po, baba jam mërë shumë punëtor, edhe i pagun mirë. Ti shakonë si ti, ti shakëthy prap të baba. Edhe shamunu me gjithë një mënyrë për me regullu gjanat. U bon gati 2 vjetë që si këmë firë. 2 vjetë? Kja. Hej. A muj me përdor telefonin tënë? Ja kësha shkru një mesaj shpejt? Po mërë? Po mërësh. Qe? Ba, më falë që është po, ka gjatë. Duna me të pa. Po vi me autobus prej Ullqinit.
nëse e shoh një flamur të kuq ndritare. E di që jam i mirë se ardh. Patmirin. Faleminderit, s'ka përse.